Ardit, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Esmeralda. Kishte ndonjë surprizë tjetër nga kandidatët që pretendonin të thyenin në listën përveç atyre të treve që u bën publike gjatë ditës së djeshme? Jo, në fakt janë eliminuar surprizat, në thëmë të drejtën, pasi i kemi vetëm tre kandidatët, të cilët edhe gjatë ditës së djeshme i kanë vijuar të përforcojnë pozitat e tyre, si që janë zoti Luciano Boçi në listën e Partisë Demokratike në Elbasan, zoti Fatmir Xhafaj në listën e Partisë Socialiste në Tiranë dhe gjithashtu emri surprizë zoti Ornaldo Rakipi në listën e Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës. Janë vetëm këta tre kandidatë të cilët ishin të renditur poshtë listave fituese të partive të tyre, por fal votës preferenciale arritën që të kapërcejnë dhe të marrin kështu mandatin e deputetit. Për këta tre deputet, këta kanë marrë vendet e kolegëve të tyre, pra zoti Luciano Boçi ka marrë vendin e zotit Eugeni Saj në qarkun e Elbasanit në listën e demokratëve, ndërsa zotrin të Xhafaj dhe Rakipi kanë marrë vendet respektivisht zotit Ervin Bushati në qarkun e Tiranës dhe zoti Fidel Iulli. Këta dy ishin më pak të votuarit, me pak vota preferenciale në fakt, në listën e Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës dhe në momenti kur bëhet riranditja, zoti Bushati dhe zoti Fidel Iulli, pavarësisht pozicionit që kishin pasur në listën fillestare, kanë zbritur të 17 dhe 18 dhe rrjedhimisht janë kapërcyer nga Xhafaj dhe Rakipi, të cilët kanë marrë një numër rekord votash. Por nëse më lejon Esmeralda, unë do doja të bënim dhe një paraqitje grafike të atyre që tashmë mund të themi se do të jenë deputetët e kuvendit të ri të Shqipërisë në parlamentin që do të konstituohet në muajin shtator. Për të filluar nga qarku i Tiranës, ku deputetët e rinj të Partisë Socialiste do të jenë këta. Pra, do të është konfirmuar zonja Lulieta Bozo, zonja Naja Daçomo, vjoj me zonjën Ogerta Manasiliu, Arben Ahmetaj, Ulsi Manjën, Etilda Gjonajn, Arben Plumbin, Elisa Spiropalin, Belinda Balukun, e cila pas zotit Xhafaj në fakt është dhe më e votuara nga socialistët. Janë konfirmuar gjithashtu zotit Toni Gogu, Etjen Xhafaj, Ermonela Valikaj, Gjemal Qefalia, Klotilda Bushka, Alqi Blako dhe Eduard Shalsi. Këta pra do t'jenë deputetet që do të përfaqësojnë Partinë Socialiste për qarkun e Tiranës. Ndërkohë, qëndrojmë po në qarkun e Tiranës dhe kalojmë tek lista 15 deputetëve që Partia Demokratike ka prodhuar në këtë qark. Sigurisht udhëhiqet lista nga Kryedemokrati Lulzim Basha, që njëkohësisht është dhe më i votuari. Vijoj me zonjën Jorida Tabaku, Alfred Rushajn, Albana Vokshin, Sali Berishën, Agron Shehajn, Fatmir Mediun, Grita Dumën, Shpëtim Idrizin, Belind Kılıçin, Vangel Dulen, Mesila Doda, Dashamir Shehin, Flamur Noka dhe ndalet deri në numrin 15, ku është pozicionuar zonja Oriola Pampuri. Po, edhe qarkun e Durrësit të lutem, sepse qarqet e tjera jemi njohur gjatë ditës së djeshme, këto kanë qenë dy qarqet që përfunduan së fundmi. Janë dy qarqet në të cilat unë u zgjat dhe më tepër procesi numërimit të votave, pasi duhet thënë janë dy qarqet, dy nga qarqet më të mëdha bashkë me qarkun e Fierit prodhon një numër të madh mandatesh. Në listën e Partisë Socialiste në fakt deputetët e konfirmuar janë zonja Milva Ekonomi, Alban Xhelili, Jurgis Qyrbja, Klodiana Spahiu, Ilir Ndraxhi, Rahman Raja, Lefter Koka dhe kryeministri Edi Rama. Për këtë të fundit kemi thënë që do duhet shihet se ku zoti Rama do e marrë mandatin, në Vlorë apo në Tiranë, pasi ka kandiduar në të dyja qarqet dhe në të dyja qarqet ka qenë një pozicionuariteti. Dhe nëse do të marrë mandatin e Vlorës, do t'i lijojë vendin zonjës Dhamo. Dhe kundërta, nëse do të marrë mandatin e Durrësit, do i hapë vendin kandidatit të renditur në nëntin në qarkun e Vlorës për Partinë Socialiste. Në fakt, duhet të theksuar një element i veçantë, pasi në qarkun e Durrësit, kryeministri Rama ka marrë më shumë vota preferenciale nga ato që ka marrë në qarkun e Vlorës. Pasi në Vlorës, zoti Rama ka marrë vetëm 11.412 vota, ndërsa në Durrës, kryeministri Rama është votuar nga plot 15.871 qytetarë. Dhe mbetet për të parë, ndërse nëse zoti Rama do të zgjedhë që në këto zgjedhje të përfaqësoj për herë të parë Durrësin, apo do të vijojë të qëndrojë në qarkun e Vlorës, ashtu siç ka bërë në dy mandatet e mëhershme. Ardit,
pra nga sot, nga ky moment, i hapet rruga edhe procesit ankesave, pretendimeve, hetimit që palët kanë shprehur deri tani? Sigurisht, nga ky moment kur dhe do të dalë dhe rezultati final, pasi duhet theksuar është ende edhe një kuti e fundit në qarkun e Tiranës, për të cilën nuk është dorëzuar ende proces verbali, por është thjesht një procedurë që do të plotësohet brenda pak orësh dhe do të kemi rezultatin final të për të 5199 qendrat e votimit, edhe sa i përket votës që është dhënë për kandidatët, dhe fill pas këtij momenti Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të procedojë me kërkesat ankimore, të cilat janë depozituar në KQZ, duke nisur nga ato të Partisë Demokratike, Partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilat në fakt ishin të parat që depozituan kërkesat në KQZ për të administruar pamjet filmike të qendrave të votimit dhe qendrave të numërimit të votave, por gjithashtu edhe të dhënat në pajisjen e identifikimit elektronik, por ditën e djeshme në fakt përveç Partisë Demokratike dhe LSI dhe kandidatëve Aslan Dogjani dhe Ermonela Felaj ka kërkuar që të administroj pamjet filmike në qendrat e numërimit për 4 qarqe edhe Partia Lëvizja Demokratike Shqiptare kryesuar nga zoti Myslim Urrizi, i cili po ashtu ka pretenduar se votat që i janë numëruar nuk korrespondojnë sipas tim me votat që kanë hedhur qytetarët në datën 25 prill. Mbetet për të parë se si do të shkojë procesi i ankimimeve të këtyre kërkesave, për të parë më pas nëse do të kemi një rinumërim të votave, qoftë total, por edhe të pjesëshëm për qarqe të ndryshme. Po, Ardit, edhe një pyetje të fundit, të lutem, nëse e ke Shqipërinë, sa është numri i sakt i fletëve që kanë qenë të pavlefshme në këtë zgjedhje? Nëse mund Po, sigurisht, atëherë numri i fletëve të pavlefshme të shpallura në rang vendi janë 83.028 vota të pavlefshme. Pra është një numër i konsiderueshëm dhe disa fish më i lartë se sa numri i fletëve të pavlefshme që kanë qenë në zgjedhjet e 2017. Nëse do mund të bënim një prologariti apo një hamëndësim, për këto dhe votat pavlefshme mund të ndikonin deri edhe në 7 mandate në rang vendit, nëse do të merrni parasysh që për një mandat mund të duhen 10 deri në 12.000 vota.